Presoj që të marrë 10, tani nuk i diet, por kam, jam përgatitur për sot. Pretendoj të marrë 10.0, se po, mendoj se do kem një 2-3 gabime vogla nga emocionet. Jam shumë mirë, jam shumë i qetë, bile stresin, në fakt më vjen sa më shumë sukses, më thonë, aq më shumë vjen stres. Emocione ti kishim kot, ti kemi për gjitha. Pas provimeve të maturës, është koha për të festuar për suksesin e arritur. Dhe koha për të krijuar kujtime të paharrueshme në mbrëmjen e maturës. Ndërkohë që temperaturat janë shumë të larta dhe bën shumë nxehtë, më lini t'ju informoj se vendi ku ndodhem aktualisht është përfshirë nga një stuhi emocionesh. Jam shumë emocionuar dhe do marr një mall për të gjithë, për miqtë, për mësuesit. Kemi pak emocione sepse është nata e fundit normalisht, edhe ti po shpresojmë bëjmë qesë. Më vjen pak keq, por tani jemi drejt një etape të re, kështu që është pak emocionuese. Po që jemi të lumtur, asim më po mbaroj shkolla. Nuk do ndajmi fare nga të vazhdojmë. Ne vazhdojmë shoqërinë kështu. Gëzim, lot, ndarje dhe ankth për veshjen, paraqitjen se si do të duken maturantët. Unë kam ardhur te dyqani ku po qe fustanin dhe sot kam provën e parë. Kjo është prova e parë e fustanit. Nuk e di, mua po më pëlqen shumë. Tendenca e shikoj që po shkon ke më e rëndësishmja, një fustan që domethënë duhet të dukesh. Një fustan me xixa, një fustan me gura. Por aman, nëse ne do flasim tani me një vajzë të viteve shumë vite përpara, maturë dhe një vajzë tjetër, ishte shumë më soft, ishte shumë më lineare, ishte më shumë seta, ishte më shumë materiale, kurse tani është aparire, dhe më thënë duhet të dukem. Tani është shumë e theksuar kjo gjë. Kam nisur të përgatitem që në maj. Që në maj? Që fustanin që në maj. Në fakt kjo është i qepur vetë dhe ka dashur rreth një muaj. Dhe ka kushtuar shumë? Jo shumë. Jo aq shumë sa të mund ta merrem që jam, me thënë të drejtën. Unë në fakt e kam pasur idenë e qartë që në fillim dhe që në shkurt e kam marrë që mos të mbaronte. Ke pasur strese se si do dukesh ose në gjetjen e modelit të fustanit apo ke qenë mendje prerë që në fillim ky do të jetë? Kam qenë mendje prerë, po për sot në fakt kam qenë shumë në stres se si do dal, si do dukem gjithë pas bash. Po për shokët dhe shoqet, si po i shikon sot? Ka ndryshuar rëndësisht apo jo? Ndryshuar, gjithë janë bërë shumë bukur. Janë pa fjalë. Trendi i momentit është ajo të thashon që ti të marrësh një diçka wow, që të bësh ta shumë figurë këtë të tjerët, por një fustan shumë i rëndësishëm. Kemi një përqindje shumë të vogël të meshkujve që janë shumë të kujdesshëm.
për pamjen e jashme, për kurimin në këtë ditë kaq të rëndësishme. Me thënë të drejtën, unë nuk kam parë fare për kostumatura akoma, mendoj që do gjej zgjidhjen më të lehtë dhe optimale, do mbar në një kostum me qira, se me thënë të drejtën, nuk është se kam dhe shumë energji për zgjedhur kostum. Shpenzojnë. Shpenzojnë se shmami dhe babi mbrapa. Majmë dorën shpër. Po, ma. Ha, si jemi. Unë kam nisur 2 muaj para maturës, që të gjeja copën e fustanit, qepja, taka, të lija orare. Okej, arsyeja pse unë zgjodha që ta qep fustanin është sepse doja të kisha një kujtim të veçantë nga nata maturës dhe nga 3 vite gjimnaz. Vetëm fustani pa takat 1000 euro. 1000 euro fustani, takat 1200. 1200 euro takat. Tjetër make-upi, make-upi 250, aksesorët të gjitha bashkë parafërsisht 100, kaq. Pas ke shpenzuar goxha. Goxha. Nga që unë shikoj që prindrit janë të jetë mirë fëmija, unë jam mirë, shu që dhe sakrifikohen edhe pagojnë në 2-3 herë dhe 4 këste, si e si që vajzat ndodhet mirë, thotë ti zgjedh mos u bëj merak. Do të thonë, janë ato gjëra që ngelin kujtim. Dhe është një fustan që mund të shkoj nga, ta them tani, nga një minimum ke 15.000 lekë të reja, deri tek 1 milion e gjysëm, për edhe 2 milion. Më falë, tani ke 200.000 lekëshi, se me që filluam e të reja. Kam filluar diku të 2 javë, jo më shumë. Të ka shkuar shtrejnët? Po. Sa të ka shkuar fustani? Fustani 200. 200? Po. Po make-upi, flokët? 50. Pra, diku të 250 është luku i ditës së sotme. E ke pasur të vështirë të mendosh se cili do të ishte fustani që do të përshtatej më mirë? Nuk është se jam lodhur shumë. Aha. Për punë ditësh e kam gjetur çfarë do bëj. Thjesht thënë kërkova pak. Kur që kur ke filluar të kërkosh? Para një muaji. Para një muaji. E ke marrë me qira, e ke blerë qira. Qira po i bler. Po me qira, me qira. Nuk do e veshim më asnjëherë pse. Edhe qiraja është nga një mund të them nga një 5000 lekë shiri deri në 20000 lekë të reja. Mbaret nga fustani, ëh. Nuk po marr ato fustane të rëndësishme, po pak e shumë çmimi që rast është kjo. E shikoj që ka dhe shumë vajza që hapin dollapin, konsultohen, shkojnë nga mami, shikojnë, do më thënë, atë shiltaren që e kanë shumë afër vetes, deri edhe ke kuratore imazhi. Do më thënë, shpesh më ka ndodhur, dhe vazhdon të më ndodhi edhe sot, që unë si kuratore imazhi, jap edhe këtë si këshill. Që që neve hapim këtë garderobën, shikojmë, zgjedhim, modifikojmë, personalizojmë një diçka që të paktën është vetëm për këtë mbrëmje. E imja ka qenë moment fundi, sepse unë mendoja që s'do vija, sepse planifikoja të isha në vend tjetër. Kështu ka qenë zgjedhja e dytë ose e tretë. Kurse unë ekstremi tjetër djen darkë gjitha kostumin, edhe shpenzimet më ka shkuar 30 herë më pak se Klea. Nuk mund të them që nuk doja ta shijoja, por që preferoj të jem modest dhe më duket dhe shpenzim pak koti, me thënë të drejtën, se mund ta bëjmë shefin dhe pa shpenzuar miliona. Them të drejtën, nuk është se jam munduar shumë, për shkak se qëllova që sapo ika herën e parë, më qëlloi veshja po.
Më pëlqeu dhe pash më rrinte goxha mirë dhe prandaj vendosa. Nuk e shpenzuar shumë? Jo. Diku tek 100.000 lekë. Të gjithë kaq bukur dhe të kuruar deri në detaje. Këtë sezon vajzat preferojnë më shumë grimin e lehtë, të duken sa më pastër, sa më natyrale, të jenë sa më glow. Që japin pamjes së tyre akoma më shumë bukuri. Tek pjesa e flokëve këtë vit vajzat janë fokusuar më shumë tek të drejtat, me onde, të kapura, wet look. Domethënë me foto të gatshme, dua këtë lukun, dua këtë, dua atë. Ka të tjerë që talon ty në dorë, kam besim të ti thonë, kështu që bëj çfarë të duash. A është vërtet që vajzat e maturës kanë këtë trendin që duan të ndjekin më së shumti modelet e vajzave të famshme? Ka pasur personazhe të ndryshme, vin edhe për Dafina Zeqirin. Dua këtë luk, thonë, ky më pëlqen shumë, edhe te Elvana gjithashtu. Edhe tek Bora Zemani, gjithashtu, ka pas vajza që dua këtë lukun. Më shumë janë tek e thjeshta, varet me persona, sepse dikush është i thjesht, dikush i doi qik më të rënduar, varet tek personi që vjen për t'i bërë. Por në përgjithsi, maturante, deri tani, i kanë bërë shumë të thjeshta, nuk është që i kanë bërë të ngarkuar, a thënë. Shumë të gjatë dhe të thjesht dalin dhe më bukur, kur janë të shkurtër edhe mund të nga kosh i qik edhe nuk dalin shumë të rëndë. Të varet nga personaliteti gjithë se cilit. Ka vajza që i duan sa më praktik, sa më të shkurtër, ka vajza që i duan ekstra, që janë të ndryshme. Të vit i kanë bërë një French që është i thjesht, kanë bërë një dzitës të thjesht. Fundmi për ta përmbyllur disa sugjerime apo rekomandime. Ju jeni profesioniste e kësaj fushë, si mendoni ju si do duken vajzat më bukur? Unë mendoj vajzat më bukur do duken me thonjë të shkurtër, grimi sa më natyral, do duken shumë të bukura. Thjeshtësia, gjëja më e parë, kujdesi në
çdo gjë thjesht. Domethënë dhe një make-up që tani ka dalë ky make-up artist që ti të del edhe vajza jote nga stili, nga estetisia, ti thua wow, po kjo kush është se nuk e njeh. Aq shumë këto, siç e quan Julia Roberts, llaçrat që vëmë në fytyrë, e kjo nuk është gjë e bukur. Domethënë që të jesh vetja jote është gjëja më e bukur dhe tërheq shumë tepër vëmendje. Nuk ka formula konkrete se si të dukemi bukur për matur. Çdo kush është përpjekur të nxjerrë në pas stilin e tij, personalitetin e tij. Më trego pak, për para se të vish këto, çfarë këshillash dha mame? Të ka dhënë hudhër me vete? Jo, jo. Mami gjithmonë më thash t'ja kalosh mirë dhe knaqu që ta kesh se do e mbash mend gjithë jetën. Është vetëm një ditë që është shumë e veçantë. Është vërtet dhe shpresoj ta shijosh në maksimum suksese. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Të dha mami hudhër me vete? Po, e kam çantë. E ke në çantë. Unë do merja pa rrova, duhet gjeta një dyqan të bli hudhër. Kurse mua ma dha mami me zor. Okay, me zor. Në zem. Çfarë do t'ju marr malli më shumë për çfarë? Për shoqërinë, për kohën që kemi kaluar bashkë. Po për ato mëngjeset që vinim çik me vonesë edhe merrnim në një mungesë. Për këto momente të vogla që s'kishte shumë rëndësi atëherë, po tani kanë. Mendoni që do të përloteni sot apo jo. Do të rezistoni? Do të rezistojmë, vetëm do të qeshim, do të gëzohemi. Do vëmë qejf. Do të rezistojmë me që është ditë fest, kështu. Jo, nuk e mendoj që do të qajmë. Për çfarë do të marr malli më shumë? Më shumë për shoqërinë. Për kohën e kaluar së bashku. Emocione, po emocione të bukura, sepse është një eksperiencë e re që mezi po presim ta përjetojmë. Me dhe thjesht shpresoj që të gjitha këto aventurat e reja që të kalojmë ti ndajmë prapë me njëri tjetrin dhe mendoj që të shkoj shumë mirë çdo gjë. Parësi se kjo është në farë mënyrë një lloj mbylljeje, sidoqoftë ne shpresojmë që misia jonë vazhdoj. Unë jam shumë e vetëdijshme, por jam shumë e sigurt që të nesër me gjithçka do më duket si një ëndër dhe do më duhet pak kohë që të mësohem me idenë që nuk jam më në gjimnaz. Okej, okay, Kaltri? Kurse unë nesër do ndihem siç u ndjeva sot në mëngjes. Kaltri, do të jesh po presidenti i shkollës? Fatkeqësisht. Kam qenë president vetëm 2 vite, që prej vitit të dytë, pasi kur unë hyra në vitin e dytë, u hodh statuti i ri për qeverinë e nxënësve, që presidenti ose kryetari i qeverisë së nxënësve me termin e ri duhet zgjidhej në vit të dytë që të kishte mandat 2 vjeçar. Pra me qëllim që në vit tretë këtë më shumë eksperiencë në atë post. Nuk je më presidenti i shkollës, por ke synime të qarta për të ardhmen? Synime shumë të qarta në fakt nuk kam. Por që më kanë komplimentuar, më kanë manifestuar të gjithë presidenti i Shqipërisë etj. Mami Kleja më shumë.
përveç mësuesve dhe shokve dhe shoqeve, mendoj që momentet e vogla që në përditshmërinë dukeshin të parëndësishme, siç janë të qeshurat në klasë apo në korridore, do janë ato që mua do më mungojnë më shumë. Ata janë gati për të nisur një rrugëtim të ri, për të përballur me sfida dhe për të arritur sukses në të ardhmen. Gëzuar!